Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 19 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqni: miratohet paketa anti-KÇK, drafti i ri parashikon shtimin e kompetencave për drejtorin e policisë, mund të sekuestrojë pasuritë e dyshimta. Qeveria përcakton 18 zona për ndërtimin, hapet aplikimi për modelet e pallateve dhe shtëpive private, puna në teren nis në 6 shkurt. Parlamenti gati të votojë ndryshimet në 2 ligjet e drejtësisë. Ulsi Manja deklaron për Vizion Plus se nuk do të preket thelbi i reformës. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Gjykata e Tiranës lë në burg grupin kriminal Hajri nga Shia, ku 5 persona në akuzë për rrëmbimin dhe vrasjen e 49 vjeçarit janë Prenga. Shqipëria merr masa të reja pas shpalljes emergjencës ndërkombëtare nga koronavirusi, shtohet personeli në pikat e kalimit kufitar. Qeveria Albin Kurtit votohet të hënë në 3 shkurt në kuvendin e Kosovës, vetëvendosja ende shpreson për një marrëveshje të fundit me Isa Mustafën. Publikohet paketa ligjore për goditjen e bosëve të krimit të organizuar. Drafti, i cili ka pësuar ndryshime nga varianti fillestar, parashikon shtimin e kompetencave për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Ky i fundit ka të drejtën të urdhrojë sekuestrimin e pasurive kur ka dyshime të arsyeshme. Parashikimet e reja ligjore në luftë kundër krimit organizuar synojnë të godasin kryesisht pasurinë e vendosur në mënyrë të palishme. Akti normativ parashikon nga njëra anë krijimin e një komiteti kombëtar në luftë kundër krimit të organizuar, e nga ana tjetër krijimin e një strukture të posaçme me emrin Forca e Ligjit, e cila do të varet drejt për drejt nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ajo që bie në sy është pushteti që i jepet drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit në marrjen e masave kundër krimit të organizuar. Drejtori i policisë me këtë ligj ka të drejtë të sekuestrojë pasurinë. Në rastet e nevojës dhe të urgjencës kur ka informacione apo dyshime të arsyeshme, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit urdhëron vendosjen e masës së sekuestros. Pas vendosjes së sekuestros, i takon subjektit që brenda 24 orëve të sqarojë të gjithë pasurinë e tij, duke filluar nga mënyra e vendosjes së saj tek burimet e deri tek të ardhurat vjetore. Pas 72 orësh, masa e sekuestros i paraqitet prokurorit, i cili e çon në gjykatë. Por në rast se gjykata nuk shprehet brenda 15 ditëve, masa mbetet në fuqi. Logjika që përdor ky ligj është ai i ligjit antimafia, që personi i dyshuar duhet të sjellë prova për lishmërinë e pasurisë së tij. Nëse policia ka dyshime për një subjekt, atëherë ai ka 48 orë kohë për të deklaruar. Burimet e ligjshme të sigurimit të pasurive, sqarimin e mënyrës së fitimit të pasurisë, të ardhurat e ligjshme vjetore. Një tjetër kompetencë që i jepet me këtë ligj drejtorit të policisë është e drejta për të bllokuar pasaportën, për të kufizuar të drejtën e lëvizjes brenda një qyteti apo një lagje, si dhe të drejtën për të ndaluar daljen jashtë vendit për një vit. Masat e ashpra të këtij ligji do të veprojnë për një periudhë të kufizuar, deri në fundin e këtij viti, e të gjitha këto vepra do të hetohen nga spaku. Ajo që bie në sy është se krahasuar me draftin e bërë publik në muajin nëntor, qeveria është tërhequr nga disa masa shumë të diskutueshme, si përgjimi apo kontrolli i banesës, vetëm me urdhër të policisë e pa vendim gjykate. Më herët, Ministri e Drejtësisë njoftoi miratimin e qeveritë së ashtuquarës paketa anti-KÇK. Ministri e Drejtësisë Tilda Gjonaj dha detaje për ligjet që do të ndryshojnë nga ai i antimafias tek ligji i policisë së shtetit dhe kodi penal. Qeveria vendosi të kalojë me akt normativ paketën anti-KÇK, nga sot hyn në fuqi masat e reja kundër krimit të organizuar, duke pasur në vëmendje sekuestrimin e pasurisë. Pjesë e paketës anti-KÇK që shënjestron pasurinë janë dhe të gjitha ata të cilët ndonse të akuzuar për kryerje të krimeve të rënda apo për fshirje në krim të organizuar dhe terrorizëm, për shkak të sistemit të kalbur dhe të korruptuar të drejtësisë, nuk u dënuan kurrë dhe sot lëvizin të lirë. Të gjithë ta individ do të duhet të prodhojnë se banesat, bizneset, tokat, llogaritë bankare, mjetet motorike në posedim të tyre apo edhe të familjarëve të tyre burojnë nga puna dhe jo nga aktiviteti i palishëm dhe i pajustifikuar. Paketa anti-KÇK si ndryshimin e ligjit antimafia për policinë e shtetit,
për administrimin dhe sekuestrimin e pasurive të sekuestruara dhe kodin penal. Të gjitha këto ndryshime bashkë me ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve do të jenë objektin vendimarrjes së Parlamentit. Subjektet të kësaj pakete janë të gjitha ata, të cilët për të fshehur pasuritë e tyre të palishme i kanë transferuar ato në emra të palëve të treta. Këto lloj transferimesh do të anullohen dhe do të konsiderohen të pavlefshme. Me këtë paketë thagjona institucionet e reja të drejtësisë do të kenë mekanizma të rinj dhe efikas për të ndëshkuar çdo gjyqtar dhe prokuror që shkel ligjin. Pjesa e dytë e paketës anti-KÇK ka të bëjë me gjyqtarët dhe prokurorët. Për këtë arsye majoranca do të ndërhyjë tek ligjet e reformës në drejtësi. Mësohet se Parlamenti do të ndërmarrë hapa për të bërë funksional inspektorin e drejtësisë, i cili heton magjistratët. 3 vjet e gjysmë pas miratimit të reformës në drejtësi, Parlamenti po përgatitet të ndryshojë 2 prej ligjeve bazë të kësaj reforme. Kërkesat për ndryshime ligjore kanë ardhur nga vetë institucionet e reja të sistemit të drejtësisë, e sipas kryetarit të Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, synojnë të rregullojnë problematikën e shfaqur ndër vite. Ndryshimi i parë synon të jap zgjedhje çështjes së shumë debatuar, marrjes së masave ndaj prokurorëve gjyqtarëve që shkelin ligjin. E për këtë qëllim, majoranca është fokusuar tek inspektori i lartë i drejtësisë, i cili u zgjodh pak javë më parë. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Manja thekson se ndryshimet synojnë fillimin sa më parë nga puna të këtij institucioni. Sepse në ligj është përcaktuar ngritja brenda 6 muajve e këtij institucioni, por ka lindur nevoja të kemi një dispozit tranzitore konkrete lidhur me skemën e delegimit të magjistratëve pranë inspektorit të lartë drejtësisë për të filluar një orë më përpara inspektimet në gjykata dhe prokurori, pasi në këtë fazë sistemi është mungon llogaridhënia e sistemit. Disa ndryshime vinë si detyrim për shkak të vendeve bosh të krijuara në gjykata e prokurorisë si pasojë e vettingut. Ndryshimet që kërkon Këshilli i Lartë gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i prokurorisë lidhur me qartësimin e disa dispozitave lidhur me skemën e delegimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve janë diktuar edhe nga vettingu. Ndryshimet konsistojnë edhe në shkurtimin e afateve kohore për ta bërë më fleksibël skemën e delegimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve për të mos krijuar probleme në gjykimin e çështjeve. Por pavarësisht këtyre ndërhyrjeve, Manja thekson se thelbi 7 ligjeve bazë të reformës në drejtësi nuk do të preket. Ligjet e reformës nuk mund të preken përveç se kur nevoja e ndryshimit vjen nga këto institucione dhe në konsultim të plot me partnerët tanë ndërkombëtar Euralusin dhe Obdatin. 3 vjet e gjysmë pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese, pothuaj të gjitha institucionet e reja kanë kërkuar pranë Parlamentit ndërhyrje në ligjet bazë të reformës në drejtësi. Kryeministri Edi Rama apriti në një takim ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim. Kreu i qeverisë theksoi në rrjetet sociale se biseda u përqendrua në prioritetet e përbashkëta të Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara si 2 aleate. Biseda me Yuri Kim, kryeministri quajti edhe një koincidencë të bukur pasi pak orë më vonë qeveria miratoi paketën anti-KÇK dhe ligjin special për masa ndaj krimit të organizuar. Në gjitha takimet e zhvilluara deri më tani me krerët më të lartë të vendit, ambasadori amerikane ka vendosur theksin të lufta kundër korrupsionit, ndëshkimi i krimit të organizuar dhe forcimi i shtetit të së drejtës. Reforma zgjedhore shihet si mundësia për t'i dhënë fund krizës politike. Hapi i parë duket se është hedhur, por megjithatë opozita vijon të këmbgul në largimin e Edi Ramës për të garantuar standardin e zgjedhjeve. Partia Demokratike nuk rresht se denoncuari kryebashkiakët socialist që kanë pasur probleme në të shkuarën e tyre me ligjin jashtë vendit. Me ne sonte në studion e lajmeve është ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani. Zoti Saliani, mirëserdhët. Atëherë, zoti Saliani, qeveria kaloi sot me akt normativ paketën anti-KÇK. Cili besoni se do të jetë rezultati sipas jush i saj në luftën ndaj krimit të organizuar? I vetmi rezultat që do të ketë është një zhurmë tjetër, një tullumbace propagandistike apo mediatike, në të cilën do flasin njerëzit çfarë është KÇK apo çfarë është KÇL apo çfarë Rama që të marrin këta të tjerët, dhe në fund do të jetë prapë situata kështu siç ka qenë. Nuk kanë munguar ligjet, nuk kanë munguar paketat ligjore për të luftuar krimin, ka munguar vullneti politik dhe akoma më keq ka favorizim të qartë të kriminalëve, të bandave dhe të krimit të organizuar, siç edhe ka ndodhur me përfaqësuesit politik në parlament, në qeveri apo në krye të bashkive, të cilët vijnë nga
drejt për drejt si përfaqësues të emëruar apo të propozuar nga krimi. Kështu që kjo është një paketë e cila nuk ka asnjë vlerë për qytetarët, ka pasur disa paketa që janë ligjore, po themi, të plota, siç është ligji antimafia apo ligje kodi jashtëpër penale dhe çdo formë tjetër e kontrollit të pasurive. Ka shumë institucione dhe organizma që merren me kontrollin dhe që paguan nga taksat e shqiptarëve për këtë arsye, por ka zero vullnet politik dhe madje ka mbrojtje të këtyre personazheve për shkak të lidhjeve të tyre me politikën. E kuptoj. Ju keni denoncuar disa kryebashkiak për cilën keni kërkuar edhe shkarkimin. Sipas jush, çfarë do pritet të ndodhë me këto njësi vendore? Po pa diskutim që nëse do të kishte një drejtësi efikase, s'pari njërat do të ishin në burg, sot dhe jo në krye të bashkive. Pra vazhdojnë të drejtojnë bashkit dhe vazhdojnë të jenë në detyrë një pjesë e tyre, pavarësisht se janë qartazi në shkeljet ligjit dekriminalizimit dhe kanë shkelur apo kanë falsifikuar në disa raste formularin e vetdeklarimit të dekriminalizimit apo kanë gënjyer me dashje. Kështu që në këto kushte s'pari njëherë këta duhet të arrestoheshin, të mbahen në përgjegjësi penale dhe Këshilli i Ministrave duhet merrte vendimin në mënyrë të menjëhershme për t'i shkarkuar dhe për t'i larguar nga detyra. Fakti që nuk po ndodh, vazhdon palishmëria siç vazhdon edhe në të gjitha bashkitë e tjera që janë bërë pa dekret presidentit të Republikës dhe për ne me një akt nul. Kështu që e vetmja dimensioni i denoncimit është që qytetarët po e shohin se çfarë përzgjedh Rama dhe në kushtet kur i emëron për një farë kohe kryetarët e bashkive, dhe pjesa tjetër është për të kuptuar edhe partnerët tanë ndërkombëtar, por edhe të gjithë që Rama nuk njeh asnjë gjuhë tjetër përveç se të përfshit forcat dhe të bashkëpunojë me krimin. A disponon Partia Demokratike të dhëna për të tjerë kryebashkiak socialist të 30 qershorit, të cilët kanë probleme me ligjin? Po pa diskutim që po, një pjesë ne edhe kemi denoncuar më përpara, po një pjesë tjetër e kryetarëve të bashkive që ne kemi denoncime dhe që kemi dhëna për inkriminimin e tyre në vendet të Bashkimit Evropian apo dhe në Shqipëri për vendimet të gjykatave, ne po i dokumentojmë dhe do t'i bëjmë si çdo herë me dije publikut për çdo rast të kryetarëve të bashkive të cilët janë problematik dhe kanë qenë të inkriminuar. Ka zëra për zgjedhje të jashtëzakonshme lokale pas rrëzimit të disa kryebashkiakëve socialistë. A ka vërtet një skenar të tillë? Nuk ka se si mund të ketë zgjedhje për disa bashki nëse nuk ka për të gjitha bashkitë, sepse palishmëria nis nga 30 qershori ku janë zaptuar për mendimin tonë dhe në qëndrimin e opozitës të gjitha bashkitë në vend në mënyrë antikushtetuese, antiligjore dhe flagrante nga ana e kryeministrit. Do të ketë zgjedhje të përgjithshme dhe lokale në të njëjtën kohë apo do të jenë zgjedhje lokale më parë nëse krijohen kushtet me një qeveri tranzitore? Kjo mbetet për të parë, por pa diskutim që nuk do të ketë dhe nuk do të jenë më këta kryetar bashkie mbas një farë kohe. Pyetja e fundit, zoti Salajani, opozita mbështeti fort ngritjen e SPAK, por duket se ndryshoi qëndrim të paktën kur refuzua dosja e Dibrës. A keni besim tek struktura e posaçme kundër korrupsionit? Pa diskutim që ne kemi përshëndetur funksionimin e SPAK-ut dhe pritshmëritë për strukturën e posaçme antikorrupsion dhe krim janë të larta tek qytetarët shqiptar, ashtu si edhe te ne si opozitë, që jemi pala më interesuar përveç qytetarëve për të funksionuar, sepse SPAK-u do të kontrollojë qeverisjen dhe burimet financiare publike që menaxhon qeveria, dhe për këtë arsye edhe për shkak të investimit të madh ndërkombëtar ne kemi përshëndetur, por pa diskutim që sa herë që të ketë shkelje të ligjit apo mosveprim apo përdorim politik të institucioneve të drejtësisë, ne do t'i denoncojmë. Kemi denoncuar një rast ku SPAK kishte rastin që të tregonte gjithë pavarësinë e vet, gjithë investimin që është bërë tek ajo strukturë, gjithë burimet profesionale për të hetuar të paktën një dosje e cila përfshin në shitblerje të votës, në kërcënim të votuesit, në intimidim të administratës publike, në një pjesë të madhe deputetëve dhe kryebashkiakëve aktual të Partisë Socialiste, për të cilët duhej një hetim i thelluar dhe jo një ping-pong që vjen këtu ja çojmë Dibrës, Dibra sjell këtu për të mbyllur dhe për ta varrosur njëri mirë. Kështu që ishte një rast i humbur për SPAK-un, ashtu siç për gjithë institucionet e drejtësisë në këto kohë, u bë thuajse 4 vite tani, 3 vite gjysmë nga miratimi i paketës për ndryshimet kushtetuese që sollën reformën drejtësi, dhe nuk ka asnjë rezultat të prekshëm nga reforma në drejtësi, dhe qytetarët të shohin qartazi që korrupsioni është më i lartë, institucionet apo organizatat ndërkombëtare sjellin raporte për korrupsionin akoma më të lartë në Republikën e Shqipërisë, dhe që zgjidhja në sistemin gjyqësor është më e vështirë për çdo qytetar që përballet ndyrë të gjykatave apo të prokurorisë. Zoti Salajani, nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj që ishit në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus.
Përcaktohen zonat ku do të rindërtohen pallatet dhe shtëpitë për të gjitha familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Janë 18 hapësira në Tiranë, Durrës, Kurbin dhe Fushkruj, ku puna në terren do të nisë pas datës 6 shkurt. Qeveria ka shpallur 18 zona të reja ku do të ndërtohen objekte për strehimin e banorëve që u prekën nga tërmeti 26 nëntorit. Ministri i Rindërtimit Arben Ametaj në një konferencë për shtyp evidentoi zonat ku 9 prej tyre janë në qarkun e Tiranës. Të tjerat janë shtrirë në të gjitha njësitë e prekura nga tërmeti. Vendimi i parë është për shpalljen e zonës së re për zhvillim në njësinë administrative Shijak dhe caktimi i Fondit Shqiptar të Zhvillimit si njësi zbatuese. Zona e dytë është në njësinë administrative Bashkia Kurbin, pra në njësinë administrative Laç Bashkia Kurbin, njësia administrative Thuman Bashkia Kruj, Bashkinë Kurbin kemi sërish një zonë tjetër, pra po në njësinë administrative Laç, në Bashkinë Kruj kemi shpalljen e 2 zonave, në Bashkinë Durrës kemi shpalljen e një zone dhe sërish caktimi i Fondit Shqiptar të Zhvillimit si njësi zbatuese. Në Bashkinë Vorë kemi caktimin e një zone, në Bashkinë Kavaj kemi caktimin e një zone. Mëtej ministri bëri apel qytetarëve që të aplikojnë në sistemin online me qëllim mbledhjen e saktë të dhënave. Sipas tij, deri më tani në të gjitha bashkitë e prekura kanë aplikuar 200 familje. Dashur qytetar, ju lutem aplikoni sa më shpejt. Këtu nuk bëhet fjala për të ndërtuar shkel e shko, por duhet ndërtuar mbi bazën e procedurave, mbi bazën e ligjit, duke zbatuar të gjitha kriteret dhe standardet bashkëkohore, duke përfshirë e theksuar ato antisizmike. Paralelisht me këtë proces, ministri informoi se këtë të premte është hapur gara për modelin e shtëpive që do të ndërtohet, proces i cili mbyllet në datën 6 shkurt. Enti kombëtar i banesave të Republikës së Shqipërisë ka hapur garën për modelet e shtëpive, pra njësive individuale. Sot që jemi duke folur, deri në mbyllje të orarit zyrtar, firmoset kontrata për hartimin e modeleve. Dhe në datën 6 shkurt, do të kemi modelet të cilat njësitë zbatuese, që është Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Tiranës, me njëherë, pra disa ditë pas datës 6, pasi të vlerësohen, do të filloj një proces i hapur ligjor zbatimi. Sipas procedurave të deklaruara nga ministri, pas 6 shkurtit pritet të nisë puna në terren për ndërtimin e banesave. Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, vizitoi sot zonat e prekura nga tërmeti në Durrës. Përfaqësuesja e Shteteve të Bashkuara garantoi mbështetjen për planin e rimëkëmbjes pas tragjedisë. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim, vizitën e parë jashtë Tiranës zgjodhi ta bëjë në Durrës, qytetin që u prek më shumë nga tërmeti 26 nëntorit. Ajo pa nga afër dëmet, por edhe përpjekjet që po bëhen për rindërtimin. Në vizitën e parë jashtë Tiranës erdha këtu për t'i shprehur solidaritetin ton popullit të Durrësit pas tërmetit të 26 nëntorit. Miqtë festojnë të bashkuar, por është më e rëndësishme që ata të ndihmojnë njëri tjetrin kur kanë nevojë. Kam ardhur për të parë jo vetëm dëmet, por edhe përpjekjet që po bëhen për rindërtimin e riparimin e dëmeve. Ju jeni miqtë e Amerikës, në ndihma jonë erdhi menjëherë pas fatkeqësisë natyrore. Diplomatja Yuri Kim tha se Washingtoni do të vazhdojë të jap kontributin për rimëkëmbjen pas tragjedisë. Përveç personave që erdhën për shpëtuar njerëzit e mbetur në rënoja, patëm gjithashtu inxhinierë që erdhën për të siguruar që banesat janë të sigurta. Do të vazhdojmë të punojmë ngushtësisht me qeverinë shqiptare për të bërë çfarë të mundemi për të siguruar mbështetjen që miqtë tanë kanë nevojë. Në fund të deklaratës së saj, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, theksoi se vendi i saj do të jetë gjithnjë në krah të Shqipërisë. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka thirrur për një mëngjes pune trupin diplomatik të akredituar në Tiranë. Në takim kanë marrë pjesë ambasadorët e vendeve anëtare të BE-sit dhe përfaqësues të ambasadës amerikane. Për më shumë se një orë, kryetari ka diskutuar së bashku me ambasadorët situatën politike dhe qëndrimin e opozitës në raport me zhvillimet e fundit. Burime nga takimi bëjnë me dije se është diskutuar ecuria e reformës zgjedhore, por edhe çështje të rëndësishme për Partinë Demokratike, siç është pendimi i SPAK-ut për të mos hetuar dosjen e zgjedhjeve në Dibër. Në vitin 2017, lideri i opozitës Basha organizonte vazhdimisht takime të kësaj natyre me ambasadorët, por kishte rreth 2 vjet që kjo traditë ishte lënë më njanë.
Grupi kriminal Hajri nga Shiaku ula sot në burg nga gjykata e Tiranës. 5 arrestuarit për rëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës mohuan akuzat, por gjykata vendosi t'i lërë në qeli deri në përfundim të hetimeve. Ndërkohë policia nuk e ka gjetur ende vendin ku është fshehur trupi i pajet i 49 vjeçarit. Gjykata penale e Tiranës la në burg të gjithë pjesëtarët e grupit Hajri nga Shiaku, të arrestuar për rëmbimin, vrasjen dhe fshehjen e trupit të 49 vjeçarit Jan Prenga. Sultana Hajrit dhe Sulejman Hajrit. Prokuroria akuzoi Bajram Hajrin, djalin e tij Leonard Hajri, Olsi Turjan, Elton Hajrin dhe Festim Beçdilin për ekzekutimin mafios të Prengës. Por në seancë, asnjë prej të arrestuarve nuk e pranoi krimin. Po, ti ke qenë i dënuar më parë? Ata pretenduan se kompleksi Golden në Shiak ishte shpallur i pabanueshëm nga tërmeti dhe se ata nuk ishin asnjë dieni se cilët persona mund të kenë hyrë brenda tij. Por gjyqtari Sokol Tona nuk i mori parasysh pretendimet e avokatëve mbrojtës, duke i lënë të gjithë në burg deri në përfundim të hetimeve. Vlerësimi si të ligjshëm të ndalimit të personit në hetim Bajram Sulejman Hajri, Leonard Bajram Hajri, Olsi Turja, Elton Ndriçim Hajri, Festim Beçdili, atë të arrestit në burg. Pas vendimit, avokati Elton Hajrit, si dhe babai i tij, thanë se prokuroria nuk solli asnjë provë në seancë. U servirën të disa pamje filmike të cilat për hir të së vërtetës nuk janë parë as nga të dyshuarit dhe as nga mbrojtja, dhe gjykata po e marrim të mirë qenë që ato pamje filmike ekzistojnë. Të dyshuarve të mbrojtur prej nesh, Elton Hajri ka punuar para disa vitesh në këtë resort, dhe për shkak se ka punuar në këtë resort, ka një automjet furgon i cili dyshohet që është përdorur për zhdukjen e personit të prezumuar si i vdekur. Ndërkohë që gjatë kësaj periudhe kohore nuk ka qenë kurrë në këto ambiente. Më vjen keq për ngjarjen, normale që më vjen shumë keq për ngjarjen, unë duhet vërtetën. Asgjë s'kërkoj, vetëm të vërtetën kërkoj. Djalin më majnë kot, ka qenë ke shtëpia tezës vet në atë moment. Pa drejtësi është. 49 vjeçari Jan Prenga u mor peng në Kamës dhe u dhunua në datën 17 janar. Ai u rrëmbye nga 2 persona pranë shtëpisë së tij dhe gjatë transportit për në kompleksin Golden në pronësi të familjes Hajri në Shiak, sipas policisë ai ka gjetur vdekjen. Por ende trupi nuk është gjetur. Kërkimet janë shtrirë në zonën e Shiakut, si dhe në brigjet e lumit Erzent, e po ashtu edhe në vijën bregdetare në Kavaj. Grupi hetimor ndërkohë ka zbuluar se urdhëruesi i rrëmbimit është bosi i drogës Dritan Rexhepi, aktualisht i burgosur në Ekuador për trafik droge. Po ashtu pjesë e planit kriminal janë edhe Gentian Doçi nga Dukagjini, si dhe Altin Hajri, i shpallur në kërkim. Jan Prenga u mbajt peng për t'i bërë presion vëllait të tij në Angli, Astrid Prengës, i cili kishte rrëmbyer një sasi prej rreth 300 kg kokainë, që u përkiste grupeve kriminale nga Shiaku e Shkodra. Gjykata e Korçës la në burg pa fat të 42 vjeçarin Zamir Topi, i cili 3 ditë më parë vrau me sopat në pazarin e Korçës 50 vjeçarin Deshnor Osmani. Mbi të rëndon akuza vrasje me paramendim, ndërsa vetë autori refuzoi të përgjigjej trupit gjykues në seancë. Avokati mbrojtës i tij Arben Shushi kërkoi ekzaminim të gjendjes shëndetësore, pasi sipas tij autori vuan nga çrregullime mendore. Zamir Topi ishte konfliktuar me viktimën pasi dyshonte se ai kishte prishur varrin e nënës. Gjendja ndërkombëtare e emergjencës për shkak të koronavirusit përfshiu edhe Shqipërinë. Task Force drejtuar nga ministria Mana Sterliu vendosi shtimin e personelit dhe të kontrolleve për të verifikuar çdo rast të dyshimit. Një ditë pasi organizata botërore e shëndetësisë shpalli gjendjen e emergjencës globale nga përhapja e shpejtë e koronavirusit, autoritetet shëndetësore në vendin tonë kanë përforcuar masat e kontrollit në pikat e kalimit kufitar. Në mbledhjen e task forces me ekspert, ministria Mana Sterliu tha se Shqipëria është vend me rrezikshmëri të ulët, por specialistët po punojnë me staf të shtuar për gjurmimin e rasteve të dyshimta. Shqipëria mbetet një vend momentalisht me rrezikshmëri të ulët. Kemi një laborator të standardizuar në Institutin e Shëndetit Publik në lidhje me vendosjen e diagnozës së infeksioneve virale, koronaviruseve dhe stafet të trajnuara për inteligjencën epidemike. Ne do të rrisim brenda nivelit të planit të veprimit përforcimin aktiv të survejancës, do të përforcojmë masat për gjurmimet
rastit dhe izolimin e tij. Përfaqësuesit e Institutit të Shëndetit Publik thanë se nuk ka vend për panik, edhe pse Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur gjendjen e emergjencës. Shpesh herë njerëzit e lidhin këtë shpallje me ndalimin e tregtisë së mallrave dhe të fluturimeve, gjë e cila nuk rekomandohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për momentin. Kjo ngjarje natyrisht është me rëndësi ndërkombëtare, për vetë faktin sepse i ka tejkaluar kufit e Kinës. Situata do vlerësohet rast pas rasti në varësi të rasteve që do të shfaqen. Pas rastit të dyshimt me koronavirus në QSUT, analizat treguan se personi shtruar në spital ishte prekur vetëm nga gripi. Ne u përballëm me një rast, sigurisht, dhe mbas 7-8 orëve nga Instituti i Shëndetit Publik u realizuar përgjigja që ishte person thjesht me grip dhe jo i prekur nga koronavirusi. Edhe presidenti Meta apeloi për më shumë masa kundër koronavirusit, pasi çdo nënvlerësim mund të sjellë pasoja kritike. Duhen marrë masat më të forta të mundshme, sanitare dhe epidemiologjike, për të parandaluar këtë virus. Është e rëndësishme të theksohet që çdo nënvlerësim mund të jetë me pasoja kritike. Kontrollet më të forta aktualisht po kryen në aeroportin e Rinasit. Aty edhe mundësia e mbërritjes së personave nga lindja e largët është më e madhe. Dy turistë kinez në Itali të diagnostikuar si të prekur nga koronavirusi, por kryeministri Giuseppe Conte siguroi qytetarët se nuk ka vend për panik pasi ata janë izoluar. Ndërsa në Greqi një rast i dyshuar në Selanik rezultoi jo i vërtet. Autoritetet do të nisin punën për riadhesimin e 100 shqiptarëve që u bashkuan grupit terrorist ISIS. Drejtori i Qendrës kundër ekstremizmit të dhunshëm Agron Sojati thotë se institucionet duhet jenë të kujdesshme në trajtimin e këtij kontingjenti. 10 familje që kanë zaptuar për i vitesh një ndërtesë kopshti në Tiranë u përplasën sot me forcat e policisë. Ato nuk pranuan që të lironin ambiente, duke pretenduar se nuk ka një vendim gjykate për largimin e tyre. 10 forca policore u përplasën mëngjesin e kësaj të premteje me një grup banorësh në zonën e medreses në Tiranë. Konflikti erdhi pasi Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit u përpoq të nxirrte familjet të cilat prej vitesh ishin vendosur në ambientet e një kopshti. Banorët nuk pranuan të lënë banesat, çka ka sjellë tension me policinë e rendit dhe atë bashkiake, e cila rrethoi perimetrin e zonës ku ndodhet objekti. Ndërtesa trekatçe, e njohur si ish kopshti 50, është e banuar nga disa familje që pretendojnë se janë pronar të truallit. Nuk na e ka privatizuar bashkia. Kemi 20 e ca vite që ne jetojmë brenda. Janë 10 familje me breza. Nuk ka të drejta marrja as Edi Rama, as Erion Belia e pronën tonë. Brenda kemi fëmijë që janë atje dhe policia nuk ka lënë të marrin fëmijën. Sipas banorëve nuk ka një vendim gjykate që lajmëron dhe përcakton afatin e lirimit të banesës, së cilës bashkia do që të rikthejë funksionin e saj si kopësht për fëmijë duke e rindërtuar. Ndërkohë që disa familjarë kërkojnë më shumë kohë për të liruar shtëpitë e tyre. Albin Kurti do të paraqes në kuvend në datën 3 shkurt qeverinë e re, edhe pse nuk arritur ende marrëveshje me lidhjen demokratike të Kosovës, por kreu i kuvendit Glauk Konjufca shprehet optimist se palët mund të gjejnë kompromisin përpara votimit. Kryesia e kuvendit të Kosovës ka vendosur që ditën e hënë më datë 3 shkurt në orën 11 të mbahet seanca plenare për votimin e qeverisë së re. Ky vendim vjen pas një kërkese nga ana e kandidatit për kryeministër, lideri të lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, për caktimin e seancës plenare. Kryetari i kuvendit Glauk Konjufca u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshjeje midis LDK-s dhe Vetëvendosjes përpara së hënës. Natyrisht bisedimet po vazhdojnë, nuk ka ende një marrëveshje përfundimtare, por unë jam shumë optimist që marrëveshja do të bëhet dhe që askush nuk do të mund të ndalë formimin e qeverisë Kurti.
Por Albin Kurti ende nuk ka arritur ta finalizojë marrëveshjen për koalicionin me Lidhjen Demokratike të Kosovës, çka e bën të paqartë sigurimin e shumicës prej 61 votash në kuvend. Isa Mustafa nuk lëviz nga qëndrimi i LDK-s për marrjen e kreut të parlamentit, ndërkohë Konjufca la të kuptohet se nuk do ta jap dorëheqjen. Unë nuk mendoj që në Kosovë është koha e dorëheqjeve, unë mendoj që është koha e emërimeve. Si pas mediave vendase, Isa Mustafa është shprehur se ende ka hapësirë për marrëveshje me Kurtin. Si pas ti, nëse dështon koalicioni, atëherë ata do të votojnë një qeveri të pakicës të lëvizjes vetëvendosje, duke nënvizuar se zgjedhjet e reja nuk janë zgjidhje e vetme. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 19 këtu në Vizion Plus. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Mirupafshim.